Banorët të komunitetit të Tepelenës që jetojnë në qytetin e Vlorës japin mbështetje për kandidatin e djathtë Ardian Kollozi. Ata kanë ftuar zotin Kollozi në një bashkëbisedim ku i kanë konfirmuar mbështetje me votë në 8 maj. Ardi ka lënë mandatin e deputetit për të shërbyer Vlorës. Është sakrificë e madhe. Vlora të shërbyer. Vlora të jetë. Edhe kam dhe një porosit në datër nërë të bëj një rëndë pune shpëtim gjikës. Se aji... Zoti Kollozi, duke çmuar mbështetjen e tyre, tha se ky komunitet, si dhe të tjerë që jetojnë në Vlorë, do të jenë pjesë e administratës së ardhshme të bashkisë. Kandidati djathtë premtoi ecuritë të procesit të legalizimit për këta banorë dhe mirë menaxhim të fondeve që burojnë nga kjo reformë. Një ligj shumë i rëndësishëm për cilin unë, Ardi Kollozi, ndihem krenar, sepse jam martuesi i atij ligji, jam relatori i atij ligji, jam personi që e kam mbrojtur në parlament, që kam bërë amendime, ndryshime të tillë. E kam një prioritet të padiskutueshëm. Jo se do të bëjmë dhe në Vlorë në vjetër, jo se do të kthejmë shkëlqimin veprës tonë, qytetit tonë të vjetër, por më vjen realisht keq që banorë dinjitosë si ju, edhe pas 20 vitesh, banoni në zona ku pa frikë, pa mërësi se më vje keq mund të konsideroni si fshatra, sepse mungon totalisht infrastruktura, sepse mungojnë shërbimet, sepse në zonën e pyllit sodës, apo në zonën e ish fushës aviacionit, digjen plerat, dëmtojët shëndeti i fëmive, nuk ofrohet asnjë shërbim, nuk ka asnjë lek të taksave tuaja të kthyera në investime në zonat tuaja. Pavarësisht se ligji legalizimeve e përcakton qartë, pavarësisht se ai në mënyrë taksative thotë që ato do të ri investohen aty nga ku volën, dhe nuk keni paguar pak nga mundi djersat e gjaku juaj. 2.7 miliard lek të paguara nga procesi legalizimit, që duhet të ishin aty të ngrirë dhe të përdoreshin vetëm për këtë destinacion. Zotria e ka futur duar në mënyrë të paligjshme të ato lekë. I ka përdorur për futbollin dhe për hapet e tia, mundi dhe djersën tuaj. Kur thash dhe njerë ato duhet të materializohesh dhe duhet të inqityrë në investime të qëndësishme dhe qëndrushme për ju. Zoti Kollozi tha se modeli keqeverisës i bashkisë do të ndërshkohet me votë në 8 maj.